Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot për ju kam sjellë recetën për përgatitjen e disa piteve të pjekura në furrë. Para pak kohësh ju colla recetën e kebabit me mish pule dhe u thash që do ju sjell dhe recetën e piteve për ta përdorur me këtë kebab. E mira këtyre piteve është se brumin e tyre nuk e lëm që të vi fare, por që ju gjithsesi procesin do ta shikoni edhe vetë se sa kollaj që është. Këto pite janë shumë të mira për të mbushur me perime, me qofte, me mishpule, ose dhe nëse i hani në një vak drekë apo darke, si bukë më vete. Tani le të nisim me procesin e përgatitjes. Në fillim në një tas qelqi ose në robotin e kuzhinës, si në rastin tim, hedhim një lugë gjelle me sheqer dhe një lugë çaj me maja aktive ose maja të thatë. Tek një tajen do të shtojmë edhe një gotë miell dhe një gotë gjysmë me ujë të vakët. Gota është gotë çfarëdoshme. Vetëm keni parasysh që të përdorni të njëjtën gotë si për të matur miellin, ashtu edhe për të matur ujin. I trazojmë mirë të gjithë përbërësit derisa të bëhet një masë e njëjtë. Masa e parë e brumit është shumë e ushme. Kështu duhet të jetë, pra jo brum i fortë, por një masë e ushme brumi. E mbulojmë me një qese kuzhine dhe e lëmë që të vi për 10-15 minuta dhe jo më shumë. Pas 10 minutash e heqim qesen dhe shohim që majaja është aktivizuar dhe masa e brumit që përgatitëm pothuajse është dyfishuar në masë. Tani do të përgatisim brumin përfundimtar për pitet. Tek ena që kemi masën e majas, do shtojmë edhe 2 gota me miell dhe gjysmë gote me ujë të vakët. Gota është e njëjtë me atë që kemi përdorur në fillim. Do shtojmë edhe 2 lugë gjelle me vaj, kryp dhe do e lëmë brumin të punohet për 5-6 minuta me robotin e kuzhinës. Ose ju mund të punoni edhe me duar. Pas 6 minutash, brumin e kemi gati. Brumin në fund duhet një brumi but, por që të ngjisë në përduar. Si që shikoni edhe në video, brumi nuk do jetë fare i fort dhe asë shumë i ushëm, por tamam si që shikoni në këtë video. Pasi në këtë mënyrë, pitet do të dalin shumë të puta dhe të shishme. Madje këtë recetë brumi mund të përdorni edhe për simite, panin e shtëpie, sepse dalin shumë të mira. Tani brumin e kemi gati dhe do përgatisim kuleç të vegjel për pitet. Në tavolinën e punës do hedhim pak miell dhe aty do të hedhim brumin dhe do presim kuleç të vegjel. Brumin nuk e lëm fare që të vi, por nisim direkt pitet. Unë pitet i kam bërë të vogla, por ju madhësinë e vendosni vetë. Me këto masa që kam përdorur, dalin rreth 12 pitet të vogla. Sigurisht ju mund t'i bëni edhe më të mëdha pitet ose edhe më të vogla fare. Më pas duke i lyer me pak miell, do i hapim kuleçët sa gjysma e pëllëmbës së dorës. Duke u dhënë një formë pete me trashësi mesatare, pra as shumë të holla dhe as shumë të trasha. Pra do t'i hapni si që shikoni dhe në video. Pastaj i shkundim miellin e tepërt dhe i vendosim në tepsin ku do i pjekim. Në tepsi shtroni një letër për pjekje dhe aty do të vendosim pitet një nga një. Dhe i mbulojmë derisa të përfundojmë gjithë të tjerat. Këtë procedurë do ndjekim derisa të përfundojmë të gjithë kuleçët. Kjo metodë të dashur miq që e përgatitjes së piteve në këtë mënyrë është shumë e përdorur në kuzhinën arabe dhe më besoni që pitet dalin super të buta në fund. Kur i mbarojmë të gjitha pitet, i mbulojmë me një pecet dhe i lëmë që të vinë për 30 minuta. Pra brumin pasi e përgatisim nuk e lëmë që të vinë në fillim, por tani që kemi përgatitur pitet, do t'i lëmë ato të vinë në mënyrë që kur të piqen, të fryhen sa më mirë. Ndërkohë që pitet vinë, ne do hapim furrën në 250 gradë Celsius dhe e lëmë që të nxehet. Pas 30 minutash, i fusim pitet të piqen duke e vënë tepsin në mes të furrës, që të piqen njësoj si poshtë ashtu edhe lartë, dhe i lëmë në furrë vetëm 7-10 minuta. Por minutazhin do e përcaktoni vetë, mjafton sa pitet të fryen dhe si për të marrë një ngjyrë të artë të lehtë. E them këtë pasi furra të ndryshme pjekin në mënyrë të ndryshme. Kështu
që keni parasysh që kur pitet të fryhen dhe të marrin atë ngjyrën e bukur sipër, atëherë do t'i hiqni nga furra. Mos harroni që kur i fusin pitet të piqen, furra duhet të jetë shumë e nxehtë dhe duhet që të jetë e hapur në maksimum, pasi pitet duhet të piqen shpejt e shpejt. Në të kundërt, nëse i pishni në temperaturë më të ulët, duke lënë më shumë minuta në furrë, pitet do të thahen në pjesën e sipërme. Pasi kanë kaluar 7 minuta, pitet i heqim nga furra dhe do shikoni që nëse zbatoni këtë metodë, pitet kur dalin nga furra janë kaq të buta dhe të mira, sa që nuk keni nevojë fare të lueni me asnjë gjë sipër. Në fund të videos do ju tregoj edhe disa mënyra se si uni mbush të pite dhe si përdor ato për familjen time. Kur i prekni sipër pitet do ndjeni që janë të buta dhe nëse do i provoni të shikoni edhe se si duken brenda këto pite, mjaftojnë të marrim një prej tyre dhe do shikoni se sa lehtë këto pite mund t'i hapni me duar dhe të shikoni se sa të mira janë edhe nga brenda. Mjafton t'i hapni me duar dhe i keni gati shti mbushni brenda me çfarë të dëshironi. Provojni të dashur miq dhe jam e sigurt që kanë për të pëlqyer shumë. Neve në shtëpi kemi shumë të preferuara këto lloj pitesh. Madje janë një ide e mirë edhe për mëngjes, mund t'i konsumoni me çaj dhe djath, me perime apo edhe si sanduiç dhe t'i merrni me vete. Në video shikoni që unë i kam serviruar këto pite edhe me disa lloje salcash të ndryshme dhe me perime të pjekura në furrë. Dhe më pas i kemi mbushur pitet duke i përshtatur sipas shijeve tona. Gjithashtu një tjetër mënyrë është dhe kjo që shikoni në video, një tjetër variant i mbushur i këtyre piteve me salcë kosi, perime dhe kebab me mish pule. Recetën e kebabit e kam publikuar pak kohë më parë dhe linkun e videos dua vë këtu sipër dhe gjithashtu do ta gjeni edhe tek info boxi tek përshkrimi i videos. Me pak përbërës të dashur miq, mund të përgatisin në shtëpi disa pite dhe sanduiç të mirë, saqë nuk do ndërroni me këtë recetë. Madje fëmijët do ua kërkojnë shpesh sepse do kënaqen, por edhe në këtë mënyrë do keni mundësi që të kontrolloni cilësinë e ushqimeve që konsumoni në familje, veçanërisht për fëmijët tuaj. Unë ju falenderoj shumë që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Uroj që të ketë pëlqyer kjo recetë dhe nëse po mos harroni të jepni një like dhe gjithashtu të abonojeni në kanalin tim Gatuaj me Rajanën. Bashkë do të dëgjohemi çdo të premte dhe nëse shtypni atë zilin që ndodhet anash kanalit, do të mund të merrni çdo njoftim për çdo video që unë postoj në kanalin tim. Gjithashtu mua më gjeni edhe në Facebook dhe në Instagram. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.